Të shtunën mbrëma në mjediset e sallës sportive të shkollës në lagjen Ortakoll, PDK-ja organizoi një tube me strukturat duke shpalosur sloganin dhe kandidatët për deputet nga Prizreni. Partia Demokratike me këtë rast ka shpalosur sloganin e fushatës për zgjedhjet e 7 qershorit, Stop krizës, ndrysho Kosovën. Fillimisht në foltore ka dalur kryetari i komunës Shaqir Totaj, i cili tha se kësaj here pa mëftuar kush dola këtu. Andaj edhe kësaj here presim të jemi të parët e kësaj pare. Janë ato atributet kryesore që në këtë moment i kemi, por duhet të shtim në funksion atje. E kemi pa që me një kulturë, me një qetësi, me një sjellje të mirë, me një profesionalizëm, me lojtarë të fleqit, duhesh me lujt pak më ashtë. Neve na vjen me lujt presim. Na vjen me lujt pak më ashtë, se e kemi një kundërshtar i cili nuk nje asnjë vlerë, nuk nje asnjë kontribut, nuk nje asnjë sak pozitiv. Ishte asamblejist i PDK-s, po edhe bashkëpunëtori ynë i afër, edhe një njeri që përveç tjera që takohet edhe me punë humanitare në shoqata jetimave të Ballkanit, dhe jam shumë i sigurt që meriton përkraja maksimale sepse ka shka më ofruar në Parlamentin e Kosovës. Kurse kryetari i PDK-s, Betri Hamza, para të pranishmëve, ka deklaruar se Kosova po përballet me kriza të shumta në sektore dhe se sipas tij, vitet e fundit janë karakterizuar më shumë me ankesa dhe arsyetimet e pushtetarëve sesa nga rezultatet konkrete. Për këtë arsye ai theksoi nevojën për t'i dhënë fund krizës dhe për të sjellur ndryshimin në vend. I kësaj krize është arbitri me qëllimin e vet dhe me keqen e iniciativë. Për çdo vit, ne kemi dedikuar arsyetimit, kemi dedikuar politika, kemi dedikuar ankesa, por në fakt nuk kemi bërë rezultate. E fundit që më të dhurë është se ai e ka marrë Kosovën disformir pranën tonë. Kosova është në krizë. Mirë po Kosova nuk është në krizë. Qytetarët e Kosovës nuk e kanë shpresën e ditën më aftë. Prandaj slogani ynë Stop krizës, ndrysho Kosovë. Thanë kur ka unitet, ka forcë, kur ka besim, ka fitore. Faleminderit kryetarit Shaqir Totaj, kryeministrit në ardhje Betri Hamza, kolegë dhe qytetar të Prizrenit për këtë mbështetje të çmuar. Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krush e vogël. Me Izoblok ndërto dhe për pompa mos harxho. Ndërto me Izoblok të ri, 25.